Zëri i Amerikës preku zgjedhjet, nuk preku korrupsion. Ëh. Edhe dytë, edhe parë preku korrupsion. Rregull, po flas për këtë që preku. Okay, okay, tani okay. Preku zgjedhjet, si preku njerëz. Po, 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 sakt. Këtë radhë ka prekur zgjedhjet. Ëh. Domethën ka prekur djallin. Në qoftë se do vijoj për të treguar të manipulim zgjedhor të zgjedhjeve, nuk pranon majorancën. Nuk pranon majorancën. Po, politika amerikane është shumë e kujdesshme me majorancat, se është me majorancat. Normal. Në përvendet demokratike kështë kur me opozitën. Never. Por, fakti që ka prekur zgjedhjet, do të thotë që ka filluar një luftë verbale me qeverinë shqiptare, me majorancën shqiptare. Nga lufta verbale në luftë vërtet politike, nuk mund të vish do të dali sekretari shtetit dhe të thotë që janë manipuluar zgjedhjet në Shqipëri. Normal. Është impossibilitet. Jemi ne gazetarët që e bëjmë zakonisht. Përdoret gazetaria. Impossibilitet absolut. Po. Por që ata i ka vënë politika të kanë marrë lejen e politikës. State Departamenti, kur ka goditur me zërin e Amerikës, majorancë shqiptare. Ka janë të sigurizuara. Ka marrë në këtë rast marrin provën që janë të sigurizuara. Në mos që ka të induktuar ata. Por tani lind problemi këtu. Ne jemi vetëm në kaluar kësaj kode këtu që thosë është Thoma Gëllçi i. Ne jemi në një rast këtu. Në rast ata do vazhdojnë. Thoma Gëllçi i Amerikës. Në ata rast ata do vazhdojnë edhe për fenomen, ta vazhdojnë fenomenin të rrisin artën, të vinë në Tiranë, të shkojnë në Vlorë, nuk e di punë e tyre, njësoj me këtë informacion që dha zëri i Amerikës, që është shumë delikate.